Kryetari e komunës së Gjakovës e sapo zgjedhur në këtë detyrë me 53% të votave, Mimoza Kusari-Lila, ishte e ftuar në emisionin të natë ilvatare për të folur për sfidat me të cilat përballet ajo që në ditët e para. Do ta gjej një komunë të mbytur në borxhe, do të gjej me siguri një deficit buxhetor të trashëguar nga vitet e tëra nga keq menaxhimi përgjithsisht, por që kam planifikuar në shkurt të vitit 2014 të organizojmë konferencën e donatorëve vetëm për komunën e Gjakovës. Do të thotë ujësjellsin dhe kanalizimin, planifikoj që ti përfundoj gjatë këtij mandati. Por në fillim vitin 2014 do të fillojmë programin e granteve për ndërmarrje të vogla dhe të mesme dhe ato të bujqësisë. Jemi një komunë shumë e pasur në aspektin e pasurive natyrore, kemi kromin, kemi katër lumej, kemi tokën e pjellshme, por që deri më tash nuk ka pas investime të mirëfillta të cilat mund të përkthehen në vende të reja të punës, në zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Hapja e aeroportit të Gjakovës sipas kryetares së re do të sillte shumë benefite. Mendoj se do të sjellë mjaft ardhurë në kuptimin e shërbimeve dhe punëve shtesë që do të kenë kompanitë e komunës Gjakovës. Në punësim do të ndikoj drejt për drejt tek të rinjët të reja të nga komuna e Gjakovës, por mbi të gjitha do të bëj Gjakove një qendër të dytë të rëndësisë pas Prishtinës. Kusari-Lila shprehu dëshirën për të mbajtur sërish pozicionin e zëvendës kryetare së Aleancës Kosova-Ere. Nëse shoh se ka përkrahje nga partia dhe ka vullnet për të më zgjedhur si zëvendës presidente, natyrisht se pranoj me kënaqësi. Pyetje se a do të kandidonte ajo për kreun e AKR-s në rast se kryetari aktual Bexhet Pacolli do të rriqej, Kusari-Lila ju përgjigj. Por nëse zoti Pacolli vendos që vendin e tij duhet ta zë dikush tjetër, unë shpresoj të kemi ashtu si gjithmonë në secilin demokraci një proces të hapur zgjedhor ku do të ketë disa kandidatura dhe më i miri të fitoj. Dhe ju do jeni një nga kandidaturat? Mendoj se mund të jem një nga kandidaturat. Do të jeni ju një ditë kryeministre e Kosovës? Nuk e di, nëse kjo do të jetë në një farë forme një që e shën një hapsirë dhe një domosdoshmëri për të kontribuar dhe në qendër, do e bëj, por jo në dëm të Gjakovës. Gruaja e pare Gjakovës komentoi edhe jon e bëhes për Shqiprinë dhe hapjen e negociatave për antarësimin e Serbisë. Unë nuk kam asë dhe më të voglin dyshim se Shqipria dhe kësaj rade ka meritu që të ketë një dritë të gjelbër nga Bashkimi Evropian. Atmosfera e krijuar e euroskepticizmit në kuadër të Bashkimit Evropian ka ndikuar drejt për drejt në Shqipëri. Serbia nuk ka kaluar gjithë pengesat me fillimin e negociatave në janar të vitit 2014, do të fillojnë të bëjë vendimet ende më të vështira.